Një sekund. Erdi, erdi. Pra që jetë muaj? Një sekund. Jo, bë bëjt. Një muaj të da. Një sekund. Ska shonë që gjithë. Që e zonë që të kejtë një gjithë. Ok, dhe një mua. Kajtë për muska. Lull, lull, lull. Mullu, mullu. A, më mire këta. Për jo për muska. Lull. Era shumë e mire parfumit të ka vjen. Që pëta një mërë, në sërën e forë, kë? Kida. Flok të vënune, ja kanë gjitë flok. Pa, pa, e kena... Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! O, zamnen. E kida, apo po? Kukusot të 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 paske. Me të amaru. Gjashtë më të trajera e ka fosë? Kumë rida. Qumë se që ku i kikumë, qumë për të thamë, qumë! Qumë se di që si e përme. Lekë si kalonë më qumë. Qumë se që flokë. Palidhe e këto. Ashtë kjo që më bënë qaj është, Blerando është.